Kiara I rikthehet punës saj të parë. Nëse të gjithë mendojnë se Kiara karrierën e saj e ka nisur në Top Channel, gaboheni. Ajo ka nisur në një intervist vite më parë, ka qënë Veline në emisionin Investigativ, që tho, që është transmituar në Agon Channel nga Gentian Zenelaj dhe Sajmirit. Me gjitha të Kiara, këtë eksperiencë nuk e konsideron si punën e saj më të mirë. Mendoj se çdo person nuk e harron asnjëherë punën e parë. Në fakt, ka qenë Agon Channel I pari, por nuk kam bërë atë që unë kam dashur të bëj. Kam qenë Veline me Sajmirin dhe Gentian, shpreh Kiara aso kohë. Të njëjtën gjë e ka përsëritur dje në Big Brother së bashku me Kesin pasi ishin Veline atë emisionit fiksfare, që u prezantua nga Tani dhe Luizi.